Kryekuri Elektoral i Socialistëve ka pasur në agjendën e vet dhe një miting në qendër të qytetit të Krumës, ku kanë marrë pjesë përveç qindra banorëve asian, edhe sekretari i marrëdhënieve publike të Partisë Socialiste Shqiptare Luan Rama dhe nënkryetari i parlamentit antar i kryesisë së Partisë Socialiste Namik Dokle. Pas prezantimit të prioriteteve nga ana e kandidatit për kryetar bashkere Xhebalmi, zoti Namik Dokle ka vënë theksin në mënyrë të veçantë tek kontributi i asianëve në luftën për çlirimin e Kosovës dhe tek angazhimi i qeverisë për të realizuar projekte që e shndrojnë dhe këtë zonë një qendër të rëndësishme investimesh, të cilat mund t'i bëjnë realitet, tha ai, vetëm socialistët. Ndërsa sekretari i marrëdhënieve publike Rama pasi vuri në dukje se vota për Partinë Socialiste është vot për zhvillimin e mëtejshëm të gjithë vendit, për largimin përfundimtar nga pushteti vendor i njerëzve të inkriminuar të Partisë Demokratike, është njëkohësisht dhe vot për të nderuar gjakun e të rënëve në luftë për çlirimin e Kosovës. Ndërsa vota për Berishën është vot në dëm të çështjes tonë kombëtare, në dëm të paqes dhe sigurisë në rajon. Prandaj, votoni kundër Berishës, votoni për socialistët. Prandaj,